Boikot procesit mësimor dhe protesta. Janë këto hapat që studentët e Universitetit Fanoli në Korçë kërcënojnë se do të ndërmarrin në rast se kërkesat e tyre nuk plotësohen. Ne që sot do të dorëzojmë një kërkesë drejtuar rektoratit, drejtuar bashkisë dhe qeverisë mbase, dhe do të shikojmë dhe maksimumi do presim një ditë ose dy ditë. Në rast se ne do të rikthehemi në protest. Bojkot mësimor? Bojkot mësimor dhe protest për të kërkuar të drejtat tona. Ata kanë një listë me 4 pika që qeveria dhe universiteti duhet të përmbushin. Ne kërkojmë, domethënë, që të ulet përgjysmimi i biletës të çdo transporti. Kërkojmë që të ketë mundësi të tjera për ushqimin dhe pjesët të lehtësohen studentët ekonomikisht. Gjithashtu kërkojmë që të rriten edhe pjesa e bursave për studentët të cilët marrin bursë, të marrin një shumë reale, mos marrin shumë kod simbolike dhe të ketë libra falas për studentët që janë në nevojë dhe në ndihmë sociale. Të njëjtët hapa kërcënuan se do t'i ndërmarrin edhe studentët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës në Tiranë. Madje ata pohuan se do të jenë pjesë e protestës në ditën e 7 përballë kryeministrisë. Do t'i bashkohemi protestave kombëtare, të cilat janë çdo ditë në orën 5 pasdites. Ne do të nisim organizimet tona dhe do t'i bashkohemi asaj proteste ku për te kërkesave që ajo kam, fakt që janë ulja e çmimeve ose taksave, do t'i bashkëngjisim dhe kërkesat tona. Paralajmërimet e studentëve në Korçë dhe Tiranë mund t'i paraprinë një tjetër valë protestash pas atyre të dhjetorit të vitit 2018.